Personi dyshuar për atentati në banesën e kreu të Federatës Shqiptare të Futbolit është lënë në arres me burk nga gjukate e dursit, por vendimi u kundushtua nga avokatin brojtës. Arlen Hasanaj, si pas prokuroris, shfaqet në pamet filmike duke vendosur një sasit të vogël eksplozivi në portën e jashtme të banesës së Arman Dukës dhe Gjukata ka vendosur të ambaj në burg 34 vjeqarin deri në përfundimin e plotë të etimeve. Si provë, prokuroria i ka paracitu Gjukatas një vendim të ekspertve Mjeko Ligjor, ku thuet se Hasanaj ka djegje në dorën e djath shkaktuar nga ndezja e tritolit. Sakash për avokatin mbrojtës, ky vendim ishte i pa drejtë organi akuzës dhe gjukadhe shqiptare, dha një vendim tjetër jo ligjor të radhës, si që pëndodhë rëndon, që dhe është edhe tushre, pasi duan një marinus vanderlube për koincidencë, të nga kujtesa rejshtë për ta pasur brënda si duket kanë interesa, që dalim për te interesave ligjor. Ndërkaq, që organi akuzës po vion e timet për të përcaktuar rrethanat e njari së 24 janari të këti viti, kur një sasi tritori shpërtheu në derën e banesës të dukës në durës. Njari e kjo vetë me pasojat të vogla materiale. Për posa arestimit të 34 vjeqarit Asanaj, ende nuk andu një pistë konkrete për shkajet e këti atentati. pasi edhe veti ndaluari nuk ka pranuar të flasë për grupin e timor, duke më huar implikimin e ti në këtë njari.